Nënë të huaj që jetojnë në Shqipëri. Maja, nga je? Amerika. Nga Amerika. Sa vjet ke në Shqipëri? 2 vite. 2 vite. Alis? Nga Anglia, ka 8 vite në Shqipëri. 8 vite. Është Dibron. Mos e shihni Dibron. Diban dem baba dem. Kam afërsi një dekad. Nuk kanë çfarë të them. Donaldi është dem baba dem Dibran. Ashishi është Ashishi. nga? Nga Indi. Sa kohë ke në Shqipëri? 18 muaj. 18 muaj Ashishi, ta qanë kafen turke, italiania nga Durrësi, Nga Durrësi. Robertën nuk e. Anastasia, je nga? Nga Moska. Sa kohë ke? 14 vite. Rusë si shqiptar. E, Rusi e flet më mirë shqipen se sa gjysma parlamentit të Shqipërisë. Marie, Yes, po. nga je? Nga Kameruni. Nga Kameruni, e di si ka ardhur Shqipëri, për futbolliste. Shannon, nga je? Nga Filipine. Nga Manila e Filipineve, punon ndihmës kuzhiniere në Mirditë. Ashishi është në Llogara, edhe Kim, nga je? Nga Indonezia. Nga Indonezia. Nga Jakarta? Nga Jakarta, afër nga Jakarta. E sa kohë ke në Shqipëri? 3 vjet. 3 vjet në Shqipëri, student. Shiheni çfarë komuniteti, të gjithë perfekt. Kemi vetëm Dibranin këtu që është Dibran me xhamadan kruje. Imagine. Një përshëndetje nga të gjithë. Një duartrokitje për të gjithë.